Ilias Çeçi është padyshim një nga futbollistët e suksesshëm më virtuoz, dirigjenti i paharruar i lojës së Dinamos dhe ekipit kombëtar në gjysmën e dytë të shekullit të shkuar. Ai zotëronte një teknikë të jashtëzakonshme, dribblonte në zona të vogla, bënte pasime të sakta me të dyja këmbët, shkëputte i pavarësisht dhe pa u diktuar, duke u shfaqur para portës në çdo pozicion dhe duke shënuar si një sulmues i vërtet. Karriera e tij është e jashtëzakonshme, duke nisur si titullar që fëmijë me ekipin e traktorit të Lushnjës e më pas, duke qenë që në moshën 17 vjeçare futbollisti i ekipit kombëtar ku padyshim shkëlqimi i tij është me Dinamon, shumë herë kampion i vendit dhe shumë herë fitues i Kupës së Shqipërisë e trofeve të tjera. Ne kemi shkundur pluhurin e arresës, duke i sjellë në ekran dhe duke treguar që nuk ju donim vetëm atëherë, por ju duam edhe tani, sepse ajo që ju bët vlen shumë, jo vetëm për atë kohë, por edhe për këtë kohë dhe për ato të nesërmen. Sepse atëherë kur i fjalë ishte pasioni, nuk kishte para. Kjo është pasuria e këtyre njerëzve. Ama ne duhet t'i transmetojmë edhe tek brezat e sotëm dhe të nesërmen, që mos harrohen dhe mos jenë dëshmitar dhe protagonistë një kohe, por të jenë të gjithë historisë së sportit shqiptar. Pikërisht Ilias Çeçi është personazhi kryesor i dokumentarit Strategu i futbollit shqiptar, të realizuar nga gazetari i njohur Dëprim Metasani, me kamera të Agron Hotit dhe montazh të Endri Krasniqit, që do të sjellë edhe pamje të patransmetuara më parë. Golashënuesi më i mirë i dy kampionateve me 13 dhe 16 gola do të vinë në dokumentarin që do të transmetohet të hënën në RTS Sport në orën 19:30 të martën, po në të njëjtën orë në RTS 1.